këto sektore që... Nga lëpakte veri ju, në shpesh e shoqë që gjyshe kemi lanë anash në qëtu investimit kapitali. Sa keni pa ju nga dokumentet që i keni, sa është investu maherët në veri, qëtu investimit nga nivellit që ndrorë është ideja? Tash, nëse plasim për qeperit e kaluara, do më thonë, betë presenca jo në veri, edhe ajo që ka shojmë atë, do më thonë, nuk... plitet aty për neglishencë të investimeve për një mandat qeveris. Aty plitet, do më thonë, për vitet tona që nuk është investu. Banorët atje kanë probleme me ujtë pijes, kanë me ujrat sesa, kanë probleme me rrugë, do më thonë, ka munges të institucioneve parashkollore, ka munges të rejneve sportive, ka munges, do më thonë, pëthuaj se në qëto sper, ka munges të investimeve. Tash, në aspektin e Ministri Shpillimit Rajonal, qëka kemi bo? Për mes agencioneve shpillimore që i kemi në 7 qendrat e Republikës Kosovës, janë në përpidimin e projekteve, sepse komunat aktualisht kanë munges burimeve njerëzore, apo të profesionistëve të cilet mund t'i hartojnë ato projekte. Andaj po, si ministri jemi kujdes edhe këtë mënyrë mi u letësu për shkak mungesës kuadrove, dhe më thonë i kemi angazhu edhe agencionin shpillimore në përpilimin e projekteve në mënyrë që këtë betë të kemi të pakten 3 projekte identifikuese kapitale me cilat komunat berjore i bashkangjiten thirrjes për gjitha komunat e Republikës.